në këtë panajir të punës, ashtu si kurse isha edhe një vit më parë, sepse është vërtet treguesi një serioziteti I një angazhimi konkret, jo një herë në vit, po në çdo ditë vitit, për të ndërmarrë gjithë ato reforma, të cilat tregojnë në mënyrë më të qartë që qeveria, që shteti, që shoqëria, çështjen e punësimit e kanë prioritet kryesor, e kanë prioritet numër një. Pavarësisht se sukseset, padyshim që do të vinë në mënyrë graduale dhe të vazhdueshme dhe do të kërkojnë kohën e tyre, ashtu si kurse dhe vetë rimëkëmbja dhe rritja ekonomike e vendit. Në radh të parë dua të vlerësoj faktin që zyrat e punës më në fund janë zhduruar në institucione të vërteta, kanë fituar të dimension që u ka munguar prej kohësh, duke fituar në radh të parë vetë besimin e atyre që kërkojnë punë, janë kthyer në zyra shërbimi model, të cilat jo vetëm janë tashmë të mbushura me trinje me të reja të përgjeshëm, të edukuar, dhe vetëm të mirësjellshëm, por edhe të dedikuar për të informuar, për të shërbyer, për të lidhur të gjithë ata që kërkojnë punë me tregun e punës, me bizneset e ndryshme, por I kosisht edhe vetë shtimi I gjithë interesuarve, gjithë punë kërkuesve që trokasin në këto zyra, tregon se misioni I tyre po përmbushet me mjaft sukses.